Ju përshëndes të gjithëve, mirë se erdhët në Money Report, unë jam Genta Dobra dhe do të shohim së bashku zhvillimet kryesore të ditës deri më tani. Po zhvillohet sot seanca plenare në Kuvend, ku po shqyrtohet dhe pritet të kalojë për miratim projekt rezoluta antikorrupsion. Rezoluta antikorrupsion kaloi në rend ditë vetëm me votat e majorancës gjatë mbledhjes së konferencës së kryetarëve pasi opozita abstenoi. Kjo projekt rezolucion të rrisë forcimin e ligjit të luftoj korupcionin si dhe të parafroj legislacionin shqiptar me atë të bashkimit europian. Këshilli i lartë i prokuroris ka debatuar lidhur me përfundimin e mënjëhershëm të mandatit të kreut të ti Alfred Balla pas vendimit të vetingut. Kolegji i posaçëm i apelimit vendosi shkarkimin e tij dhe përjashtimin nga sistemi i drejtësisë për 15 vite. Balla përmes një shkrese tha se vendimi nuk ka efekt të menjëhershëm pasi ai ishte zgjedhur si përfaqësues i shoqërisë civile. KLP është tërhequr, vendimi pritet pas disa orësh. Lirohet nga qelia i dashuri policës që uvet vrarë me armën e shërbimit të shtunën në Tiranë. 28 vjeçari ishte arrestuar për pengim të zbardhjes së vërtetës pasi kishte fshirë mesazhet e komunikimit me viktimën në telefonin e saj pak para mbërritjes së policisë. Gjykata vendosi arrest shtëpie për Endri Nikën, ndërsa vazhdon hetimi për zbardhjen e motiveve të ngjarjes. Policia e Durrësit identifikon pritësin e 7 pakove me kokainë që u kapën më 25 maj në portin e Durrësit. Droga me peshë 7.3 kg kishte si destinacion Anglinë dhe pritës ishte Fatbart Çuni, i cili është shpallur tashmë në kërkim. Pakot me kokainë u gjetën në fshehura poshtë sediljes së shoferit, ndërsa në prangaran drejtuesi i mjetit Arjan Doçi dhe pronari i furgonit Bledi Travel Mentor Çuni. Do ndalemi me gjërësisht tani nga zhvillimet e ekonomisë. Brënda vitit do të mbyllet plotësisht procesi tenderimit për hekurudhën Vor Hani Hotit, projekti cili parashikot të përfundoj plotësisht në vitin 2030. Projekt ligji për marveshën e Huas të nënshkruar me Bankën Europiane për indërtim dhe zhvillim e vlerë prej 98.7 milion euro u miratua sot dhe mori edhe votimin e komisionit të ligjeve. Kjo linjë parashikohet të jetë plotësisht elektrifikuar dhe ku do të qarkullohet një shpejtësi për 120 km në orë. Avancon projekti për ndërtimin e hekurudhës Vorhani i Hotit. Aktualisht marrveshja për financimin nga Banka Europiane për ndërtim dhe zhvillim në vlerën e 98.7 milion eurove është miratuar në komisionin e ligjeve. 13 pro, kundër, s'ka, abstenim s'ka, miratohet. Zëvendës Ministre e Infrastrukturës tha se procesi i punimeve për projektin hekurudhor Vorhani Hotit është parashikuar që të përfundojë në dhjetor të vitit 2030. Është ndërtuar dhe njësia e zbatimit projektit dhe brënda dhjetorit të këtij vitit mendohet të bëhet gjithashtu dhe plani prokurimit ku do të mund prokurohen pra punimet për fazën e parë dhe më pas për fazën e dytë dhe mendohet që ky projekt të ndërruar qoftë për fazën e tij të parë dhe dytë, pra që përmban gjithë pjesën e rindërtimit, pjesën strukturore, ndërtimore, po edhe elektrifikimin, mendohet të përfundojë në dhjetor të vitit 2030. Pra mendohet që të kemi një vepër të përfunduar në drejtim brënda atij viti. Zëvendës Ministre e Infrastrukturës Enkeleida Muça deklaroi se gjatë ndërtimit të kësaj vepre pritet të punësohen më shumë se 1000 persona, ndërsa ky projekt pritet që të ketë ndikim në rritjen e transportit të qytetarëve por edhe të mallrave. Themi gjatë kësaj gjatësie do të kemi 12 ndalesa duke shërbyer pikërisht banorët por edhe transportin e mallrave në stacionet e ndërmjetme, ndërtimin e një tuneli prej 320 metrash, ndërtimin e 12 urave të reja dhe pritet të ndërruar që të ketë një fluks udhëtarësh që shkon deri në 2 milion e 300.000 udhëtarë në vit dhe një volum mallrash prej 900.000 tonësh në vit. Dhe koha e udhëtimit do të jetë nga Vora deri në Hani Hotit pritet të jetë 2 orë. Vlera totale e projektit është 356 milion euro,
dhe do të jetë bashkëfinancim nga njësër institucionesh financiare ndërkombëtare. Rreth 160 milion euro do të jenë grant nga Korniza për investime në Ballkanin Perëndimor, 99 milion euro janë hua nga Bersh dhe 100 milion euro të tjera nga Banka Europiane Investimeve. Projekti synon të lidhë nëpërmjet Hekurutës, Shqipërin me Malin e Zi nëpërmjet stacionit të përbashkët Hekurudhor të Tuzit, drejt Podgoricës e Motej. Mirë, do dalemi tani tek tema e ditës. Pas Athinës, dje u vesh kuqe zi Milano dhe bashkëpunimi ekonomik midis dy vendeve, Italisë edhe Shqipërisë, ka ardhur duke u rritur dhe duke u intensifikuar përgjatë viteve. Italia është partneri kryesor tregtar i Shqipërisë, por edhe në fusha të tjera ka patur një zërim të bashkëpunimit. Ka tashmë një lajm të mirë për shqiptarët që punojnë e jetojnë në Itali për njohjen e pensioneve, një marrëveshje cila ka marrë dhe konfirmimin dhe miratimin e parlamentit shqiptar, nga ku pritet të përfitojnë më shumë se 500.000 shqiptar që jetojnë e punojnë atje. Po si është raporti midis dy vendeve, në cilat sfera po bashkëpunojnë kryesisht në aspektin ekonomik, si janë raportet në tregti, në investimet huaja, po edhe në bizneset e huaja që janë italiane në Shqipëri, do të kemë mundësi që të diskutoj këtë çështje me zonjën Eriola Hoxha, eksperte për ekonomin. Kënaqësi t'ju kem me Money Report. Përshëndetje Genta, faleminderit për ftesën. Faleminderit të ty Eriola. Në fakt e thash edhe më herët se kemi një bashkëpunim jo vetëm në aspektin politik, diplomatik, po dukshëm të përmirësuar dhe po bëhet shumë punë edhe në aspektin ekonomik. Si mund ta përkufizojmë po themi raportin midis dy vendeve tërësisht në rrafshin ekonomik? Italia tashmë është nga partneret tregtar, strategjik, diplomatik, që ka prej vitesh marrëdhënie dypalëshe me shtetin shqiptar. Thënë sa më sipër, pas negociatave teknike që ka ndodhur në 26 korrik të vitit 2022 për marrëveshjen e pensioneve, sot janë 500.000 shqiptar, më saktë 421.000 shqiptar dhe 4.000 shtetas italian, të cilët do të përfitojnë nga ky shkëmbim ekonomik tregtar potencial i një marrëveshje shumë të rëndësishme, siç është ajo e pensioneve me Italinë. Thënë nga të dyja palët dhe nga shqiptarët që jetojnë dhe punojnë prej vitesh në Itali, por dhe nga italianët që jetojnë dhe punojnë prej vitesh në vendin tonë, kjo është një marrëveshje që i takon më shumë dinjitetit njerëzor. Marrëveshja është e gjithanshme sepse nuk prek vetëm anën ekonomike dhe vlerësimin e kontributit të sigurimeve dhe shoqërore, shëndetësore për të dy vendet, për të dy popujt, për të dy bashkëqytetarët si italian ashtu edhe shqiptar. Buxheti i shtetit italian ka bërë gati një fond prej 200 milion euro, i cili me njëherë pas hyrjes në fuqi të marrëveshjes do të filloj të shpërndahet si pas regullave dhe kushteve teknike që janë paracaktuar më parë. Është bërë me dije dhe nga qeveria italiane dhe nga qeveria shqiptare që tashmë ratifikimi dy marrëveshjeve do të hyjë me njëherë në fuqi dhe ratifikimi i marrëveshjes së parë do të ndodhë në Tiranë gjatë datave 18 dhe 20 qershor. Por çfarë duhet të saktësojmë për masën e madhe të publikut të shqiptar dhe kjo marrëveshje mbyllet këtë vit? Hynë në fuqi një zbatimi? Marrëveshja, si pas planit të punës dhe si pas informacioneve zyrtare të bëra me dije nga të dy palet e nënshkrimit të marrëveshjes, hynë në fuqi në dhjetor të vitit 2024 dhe me njëherë përfitimet financiare dhe ligjore do të jenë efektive për të zbatuar dhe qytetarët si shqiptar dhe italian do të ndihen së pari të denjë dhe të vlerësuar nga shtetet përkatëse, sepse ju e thatë në fillim të në krye të herës që është një marrëveshje dypalëshe strategjike shumë afat gjatë, e cila me kalimin e kohës është zhvilluar, Italia ngelet partneriteti jon kryesor në fushën ekonomike, në fushën sociale, në fushën e investimeve të mëdha strategjike. Vlera dhe pesha e investimeve të huaja strategjike në vendin tonë pjesën më të madhe e bëzën ato italiane, por jo kaq, është gjithashtu dhe një mbështetëse dhe supportuese e madhe e shndron në treshen kryesore. Bashkimin Evropian. Sa i takon investimeve të huaja direkte dhe ndër vite ka patur edhe një rritje të investimeve të fluksit të investimeve të huaja.
Po e drejt, që do të thot, ka dhënë një pesh reale në kontributin ekonomik shqiptar dhe në rritjen e përgjithshme të nivelit ekonomik nga viti në vit. Dhe në këtë kuadër, edhe kur është mbledhur Komiteti për Bashkët Ekonomik për Investimet, çështjet ekonomike dhe ato sociale, rendi i ditës i kryesuar nga të dy kryeministrat i vendit tonë dhe Italisë, kanë qenë pikërisht marrëveshja për pensionet e përbashkët sigurisht për të dy vendet. Por duhet të saksojmë diçka që do të vihet në dieni dhe në informacion të plot për gjithë qytetarët sapo të hyjnë në fuqi që nëse një qytetar shqiptar ka vite pensioni në Shqipëri, por ka dhe vite pensioni gjithashtu në shtetin italian, këto të fundit nuk është se do të njihen paralelisht, por për pjesën si të Shqipërisë dhe të Italisë do të njihen kontributet dhe vitet në momentin që fillon ratifikimi dhe hyn në fuqi marrëveshja ligjore. E detajoj këtë informacion sepse një keq informim mund të bëjë të paqartë të dy qytetarët e të dy vendeve. Pra me ratifikimin, me hyrjen në fuqi të marrëveshjes, efektet financiare dhe efektet ligjore për të gjithë qytetarët, ata italian dhe qytetarët shqiptar që jetojnë dhe punojnë në Itali do të kenë efektet e tyre me njëherë pas hyrjes në fuqi të kësaj marrëveshje. Jam 15 vite negociata që më në fund jo vetëm vlerën financiare, por edhe dinjitetin njerëzor të dy vendeve. Sepse kur flasim për Italinë, për bashkëpunimin ekonomik shumë të mirë që kemi, për marrëdhënie të shumë të mira dypalëshe në fushën e diplomacisë, të mos harrojmë që një pjesë e mirë e shqiptarëve prej vitesh jetojnë dhe punojnë në vendin italian duke dhënë dhe atje një kontribut të çmuar ekonomik, duke ngritur peshën ekonomike të vendit. Por nga ana tjetër ne kemi edhe probleme me luftën kundër korrupsionit, të kontrabandave, trafikimit të qenieve njerëzore, emigracionit të palishëm. Për të mbetur tek raporti ekonomik, tek tregtia, mban vendin e parë Italia si partneri kryesor tregtar. Lidhet kjo me afërsinë gjeografike? Pse renditet e top lista, po them? Nuk do ta cilësoja më shumë me pozitën gjeografike, se sa me marrëdhëniet e mira dypalëshe që ka hershëm ka patur popull shqiptar. Dhe marrëdhëniet të mira diplomatike automatikisht përkthehen dhe në një bashkëpunim ekonomik që e jep në mënyrë të menjëhershme në këto vite, duke Italia, duke qenë si partnere kryesore, ka dhënë, domethënë, iniciatore korridorit të 8, shumë projekte në infrastrukturën rrugore, shumë investime të huaja në sektor të ndryshëm të arsimit të ekonomisë, shumë biznese italiane nga viti në vit, si që janë këto të fasoneris, kanë gjetur terenin e duhur ligjor dhe financiar dhe janë zhvilluar duke punësuar një numër të madh gra vajzash apo dhe burash në këtë sektor. Ky është sektor i cili kote fundit ka patur një, i cili i dedikohet plotësisht Italisë dhe pjesa më e madhe është shtrirë në vendin tonë duke u klasifikuar si nga biznese. A lidhet kjo dhe me mjedisin e të bërë biznes? Numrin e të punësuarve. Sigurisht që lidhet dhe me mjedisin e të bërit biznes. Unë do të cilësoja që pavarësisht se dhoma amerikane, tregtisë dhe industrisë shpeshherë ka tërhequr vëmendje me letra drejtuar qeverisë shqiptare apo Ministrisë Financave dhe të Ekonomisë, duke i bërë një zëri të gjitha bizneset në mënyrë që të përmirësojnë klimën e investimeve të huaja në vendin tonë. Çfarë do thotë përmirësosh klimën e investimeve të huaja? Do të thotë që për bizneset e huaja të trajtohen jo vetëm të barabart, por akoma edhe më mirë sesa bizneset shqiptare. Një lehtësi në përgatitjen paraprake të dokumentacionit, të lejes së qëndrimit, të lejes së punës dhe kështu me radhë. Por do të thot akoma më shumë e fundit jo më pak e rëndësishmja dhe një barazi, ndërshmëri, integritet në tenderat e mëdha publike, pra në prokurimin publik dhe privat. Dhe pikërisht kjo e fundit ka qenë ajo që ka shkaktuar her pas here reagime nga dhoma amerikane e tregtisë, por jo vetëm, edhe dhomat e tjera në bashkëpunim me kooperacionin italian, ambasadën italiane, por dhe të gjithë bizneset e huaja tatashuara në vendin tonë, të cilët kërkojnë të zhduket disfavorizimi, por nga ana tjetër të trajtohen që të keni me disa më të favorshëm për të bërë biznes. Ligjore për sa i takon. Eriola, ku mund të shtrihet bashkëpunimi, po themi, midis dy vendeve dhe në sfera të tjera, arsim apo shëndetësia apo sektor të tjerë? Ku ka potencial për të zhvilluar?
Duke qenë se bashkëpunimi ekonomik ka patur sukses dhe ne jemi koshien që kur bëjmë analiza më shumë mund të rendisim faktor pozitiv të cilët kanë ndikuar dhe kanë zhvilluar shtetin shqiptar, përmbetet për të dhënë një kontribut, ishte koha momenti I dur, edhe pse vonë e rëndësishme është që u finalizua kjo marrëveshje. Duket sikur nuk ka një pesh në zhvillimin ekonomik të vendit, por ka një pesh në kontributin e mohuar të qytetarve shqiptar që e thash kanë dhënë një kontribut shumë të çmuar në vendin italian. Ndërkohë, përpara se unë të citoj pjesë të tjera të rëndësishme të marrëveshjes Shqipëri-Itali, ajo që është për të duar trokitur dhe për të vënë më njëherë në zbatim është marrëveshja e pensioneve. Në infrastrukturën e kemi patur patjetër vit pas viti vlera të mëdha të investimeve nga ana e qeverisë italiane. Në arsim kemi patur patjetër sepse ka shumë shkolla italiane që janë të vendosura dhe në Tiranë, por edhe në rrethe të cilat japin kontributin e tyre në zhvillimin e shkollave të mesme profesionale për këto kategori të rinjve dhe të rejave që duan të zhvillohen në arsimin profesional. Patjetër me të gjitha bizneset e fasonerisë, por zhvillimi I korridorit të 8 ka dhënë një hov shumë të madh bashkëpunimit Shqipëri-Itali, por çfarë ngelet në të ardhmen, menjëherë pas vënies në fuqi për marrëveshjen e pensioneve për shtetasit shqiptar dhe 4000 italianët që ndodhen në vendin ton, është zgjerimi I bashkëpunimit ekonomik duke bërë Shqipërinë një lidere dhe udhëheqëse në Ballkanin Perëndimor. Pra parë në një këndvështrim më të gjerë dhe duke aspiruar që së shpejti Shqipëria të jetë pjesë e bashkimit Europian, si kurse e suporton dhe vendi italian, duke patur një suport akoma më të madhë ekonomik, pse jo të jetë I shtrirë në të gjitha fushat, sepse vendi ynë ka nevojë për suport të vërtet ekonomik në të gjitha fushat, duke u zhvilluar në të gjitha fushat, në bujësi, duke u zhvilluar në arsimin e lartë, në infrastruktur akoma dhe më të zhvilluar, apo dhe në zhvillimet rurale, ne do të bëhemi, do të ishim bërë nëse do të kishim akoma më potencial ekonomik, lider të ekonomisë në Ballkanin Perëndimor. Duke udhëhequr vendet e Ballkanit Perëndimor e të cilës I takon Shqipërisë me gjithë këto potenciale ekonomike përkrahase që kanë nga vendet fqinj dhe me marrëdhënie të mira, sigurisht që ne do të udhëhequm një ditë rajonin me shifra dhe mbetet për të parë dhe vlerësimi I Italisë. Të falenderoj shumë për gjithë analizat e detajuar dhe që ishe sot në Manerë. Falim. Shikues të nderuar, ne shkëputemi pak çaste dhe rikthehemi sërish në studio me të tjera zhvillime. Po ndiqni Mani Report, të dhënat e censit të popullsisë dhe të banesave që u zhvillua vitin e kaluar, do të publikohen më 28 qershor. Kështu deklaroi drejtoresha e Instat Elsa Dhuli gjatë raportimit të veprimtarisë të Instat në Komisionin e Ekonomisë, ku tha se ky informacion do të përpunohet dhe do të jetë gati muajin që vjen. Ndërkohë, Dhuli u ndal edhe tek hakerimi I sistemit të Instat, duke konfirmuar dhe njerëz se dënat e censit nuk janë prekur. Ndjekim materialin. Rezultatet kryesore të cens do të publikohen në 28 qershor. Gjatë prezantimit të raportit vjetor për vitin 2023 në Komisionin e Ekonomisë, Drejtoresha e Instat Elsa Dhuli tha se ky institucion do të publikojë në tetor një platformë të dhënat më të detajuara të mbledhura nga censi deri në nivel bashkie. Është data 28. Data 19 ishte një diskutim I nderuar deputet, data 28 qershor publikimin e dhënave kryesore dhe në tetor presupozojmë dhe kemi planifikuar që të publikojmë të gjithë rezultatet e detajuara dhe duke ngritur njëkohësisht edhe platformën ku do jenë të publikuara në faqen e webit të Instatit të gjitha rezultatet e censit. Pasi detyrimi I të gjithë shteteve europiane dhe këtu edhe pse Shqipëria nuk është bërë akoma antare e Bashkimit Evropian, Instati duhet të transmetojë në Eurostat rezultatet kryesore të censit brenda vitit 2024. Drejtuesja e Instat konfirmoi edhe njëherë se hakerimi nuk preku të dhënat e mbledhura për cens, ndërsa në fund të muajit përfundon ndërhyrja në sistem për të eliminuar dëmet.
Nga 40 të themi kompjutere të infektuar, vetëm 6 ishin të dëmtuar pjesërisht. Databaza e instati dhe databaza e censit nuk është e prekur, sepse ajo ka qenë e ruajtur dhe e mbrojtur në sistemet të tjera, dhe ndërko instati u mundua që në kohë shumë të shkurtër të ringrej databazën statistikore. Censi nisi në Shqipëri në 18 shtator të vitit 2023 dhe zgjati disa javë, për gjatë të cilave qytetarët janë pyetur në lidhje me familjen, punën, arsimin si dhe fen, gjuhën apo etnin, për të bërë regjistrimin e popullsisë dhe të banesave në terren u angazhuan më shumë se 5200 anketues. Censi kryhet një herë në 10 vite. Banka Qendrore Europiane është gati të ulë normat e interesit në qershor që përkon edhe me mbledhjen e ardhshme të saj, konfirmimin e dha kryeekonomisti i saj Philip Lane, ndërsa shtoi se pas kësaj ndërhyrje politika monetare do të mbetet sërish e kufizuar, nisur nga inflacioni dhe presioni i rritjes së pagave që mund të ndikojë në këtë tregues. Banka Qendrore Europiane është gati të ulë normat e interesit muajin e ardhshëm. Kështu deklaroi kryeekonomisti i bankës Philip Lane, ndërsa shtoi se pas kësaj ndërhyrjeje, politika monetare duhet të vazhdojë të jetë sërish kufizuese, pasi rritja e pagave nuk do të normalizohet në eurozonë deri në vitin 2026. Banka Qendrore Europiane ka premtuar vetëm një ulje të normës në mbledhjen e 6 qershorit, ndërsa diskutimet janë zhvendosur për lëvizjet e mëvonshme të saj. Ndërsa edhe investitorët janë tërhequr në bastet e tyre, duke parashikuar vetëm një ndërhyrje të normës për këtë vit. Ne duhet të shohim më shumë progres sa i takon inflacionit, para se të kalojmë në fazën tjetër kufizuese, e për të menduar më pas për normalizimin, tha kryeekonomisti i Bankës Europiane. Ndërsa Philip Lane nuk ka bërë asnjë koment të qartë në lidhje me tatimin e korrikut, një sër politikbërësish të tjerë, përfshirë anëtarë të bordit të Bankës Qendrore Europiane, kanë thënë se një lëvizje e dytë nuk duhet të vi kaq shpejt pas asaj të qershorit. Bankat qendrore po tregohen mjaft të kujdesshme në ndërhyrjet e tyre për të ndryshuar katë politikës monetare, me ulje të normave, pasi inflacioni vijon të mbetet ende i lartë, dhe zgjerimi pagave mund të ushtroj presion mbi të. Në mars inflacioni në eurozonë ra më shumë se pritet në 2.4%, me gjitha të qëndron bi objektivin prej 2% të Bankës Qendrore Europiane. E mbyllim këtu me një report edhe për sot. Të tjera zhvillime nga vendi, rajoni dhe bota mund t'i ndiqni edhe duke klikuar në faqen tonë zyrtare abc.news.al, si dhe mund të informoni po ashtu në kore reale në valët e radios në frekuencë 105 FM. Bashndajemi këtu, pas pak do t'jeni me kolegen Jeta Kaset.